Katër aktivistët e vënë në akuzë pas protestës për keqfrytëzimin e burimeve ujore në Mirdit, do të hetohen me masën e sigurisë detyrim paraqitje, ashtu siç vendosi gjykata Lezhës me 15 prill. Ky vendim ishte ankimuar në gjykatën e apelit në Shkodër nga prokurori Francesc Ganaj, duke kërkuar rikthimin në burg të tyre me argumentin se personat në fjalë paraqesin rrezikshmëri dhe mund të largohen për të fshehur drejtësisë. Por gjatë shqyrtimit të çështjes në apel, organi i akuzës ka tërhequr ankimin për të rikthyer në burg katër aktivistët protestues me argumentin se ka kaluar më shumë se një muaj nga lirimi i tyre dhe se janë paraqitur rregullisht në policinë gjyqësore duke mos u shmangur drejtësisë. Besnik Paci dhe tre aktivistë televizjes vetëvendosje, Etnik Berisha, Endrit Bytyçi dhe Shlirim Gerbeshi, u arrestuan pas një proteste të organizuar në fillim të muajit prill kundër ndërtimit të një heci dhe fabrike ujë në thirrje të Mirditës. Ata bashkë me personat e tjerë u përplasën me policinë dhe bllokuan për disa minuta rrugën e Kombit. Por gjyqtari Artan Hajredina i vendosi që lehetohen në gjendje të lirë. Ndaj tyre janë ngritur akuzat organizimi dhe pjesëmarrja në grumbullime dhe manifestime të paligjshme, pengimi i qarkullimit të mjeteve të transportit dhe mosbindje ndaj urdhrit të punonisit të policisë rendit publik. Ndërkohë avokati i katër aktivistëve Astrid Gjika bën të ditur se do të paraqesë kërkesë në gjykatë edhe për heqjen e masës së sigurisë detyrim paraqitje për klientët e tij.